Delegacioni i misionit vëzhgues të OSBE-u Dir në Tiran publikoi sot raportin paraprak për zgjedhjet parlamentare të 25 prillit. Përfaqësuesit e misionit të ODIR vlerësuan se zgjedhjet ishin të qeta dhe transparente, ndërsa vun theksin te fenomeni i shqiptarisë së votave duke thënë se duhet luftuar. Gjithashtu ODIR u shpreh se me rëndësi është edhe fshehtësia e votës, pasi në të kundër kërcënojnë qytetarët e përjedhoja dhe demokracia. Raporti i paraprak i OSBE ODIR. Zgjedhjet parlamentare shqiptare u karakterizuan nga një fushatë e gjatë dhe gjithëpërfshirëse, fal një kuadri ligjor që ndihmoi në respektimin e lirive themelore e në të njëjtën kohë pam përfitime të autoriteteve nga postet publike gjatë fushatës dhe pretendimet për shqiptarin e votave të vazhdueshme, kështu thanë vëzhguesi ndërkombëtar në një deklaratë sot. Rreth 3.5 milion zgjedhës u regjistruan për të votuar në këto zgjedhje, të cilat u mbajtën në kushtet e pandemisë globale të COVID-19. Megjithse liritë themelore u respektuan, mesazhet gjatë fushatës zgjedhore u fokusuan të drejtuesit e partive dhe jo të platforma publike. E ndërsa tonet e gjuhës së përdorur gjatë fushatës nga disa politikan, ishin konfrontuese dhe në të njëjtën kohë, media nuk ofroi informacione thelbësore që zgjedhësit mund të zgjidhnin. Shqetësuese ishte gjithashtu dhe prevalenca e shqiptarisë së votave në të gjithë vendin. Sistemi sa po futur në përdorimin e identifikimit elektronik të zgjedhësve u instalua në të gjithë qendrat e votimit. Ai pati për qëllim të ulte rrezikun e mashtrimit zgjedhor, megjithse futja e tij në përdorim nxitim nuk lako për diskutime publike apo shqyrtimit të pavarur të sistemit të ri. Megjithse procesi në vetë ditën e zgjedhjeve që kryesisht ishte transparent dhe i qetë, masat e lidhura me pandeminë nuk u zbatuan plotësisht dhe distancimi social nuk u respektua gjithmonë. Misioni ndërkombëtar i vëzhgimit të zgjedhjeve për zgjedhjet parlamentare shqiptare përbëhej nga 125 vëzhgues nga 32 vende të ndryshme të botës. E kundërta përfshirshin 42 ekspertë ODIR dhe vëzhgues afatgjatë.